Erdinën, ka hapur një peticion për të pranuar edhe Kosova në këtë festival. Në fakt, kjo është një kërkesë e cila bëhet prej vitesh, pasi siç dihet, vendi nuk ka të drejtë të përfaqësohet në këtë festival. E këngëtarët kosovar përfaqësojnë Shqipërinë në Eurosong. Për detajet e tjera, do të flasim në studio. E kena pas një edicion shumë mirë pritur pas një viti që mungoj për shkak pandemis. Do më tonë ka qenë një nga festivalet më të mdoja që u këthuj pas një viti për shkak situatës me pandemin që kene gjithë botën dhe ka qenë shumë i mirë pritur. Jashtë zakonisht edhe organizimi për shkak në të shtarë kohës që ka pas 2 vjetë Holanda që të organizaj, ka qenë jashtë zakonisht i mirë. Sa i përkat organizimit edhe anës vizuele dhe gjithë shka tjetër, edhe në po mduke që nuk ka qenë, nuk mbaj mend nëse ka qenë më mirë në ndonjë edicion të kaluar? Ka qenë një organizim shumë i mirë për edhe vetë faktin që Holanda dhe transmitusi publik ka pas kohë 2 vjetë për me bo komplet këtë organizim. Zakonisht, në dikon ka marë si shkurti, do më tonë del plani skenografis, dalin ato planet, do më tonë interval acts, ato shfaqe që do të bëjmë për pas performancave i pjesë marëse, po kësoj radhi kam pas përthuj se gjitha të gatshme. Kështu që keq ka është dasht, artistat, transmitusit publik që marrin pjesë, me i zgjedhë artistat, këngët, shumica edhe të këngëtarëve që kanë qenë përzgjedhur, janë bartë prej 2020-ës në 2021-ën, shtetet që e zgjedhin përfaqësuesin përmes festivaleve, kanë vazhdu me atë tradit, do më thënë kanë bajt prapë festival, si që është për shembull Shqipëria, ku e kanë zgjedhë përfaqësuesin e radhës, kështu që dikujt i ka ra me hup mundësin që me qenë pjesë e Eurovisioni, po si organizim ka qenë një freski shumë e madhe pas të një pandemije me pa të ratë publik, të ratë organizim, të ratë ngjyra, ka qenë definitivisht shumë e mirë pritën. Ju shumë po Shqipëria si vjetë, e kemi parë që zakonisht për cilët me akuzat të ndryshme, gjë e cila po nduket në këta edicion nuk është që pati edhe jahun të madhe. Shqipëria, fakt, se gjdo vetë, nuk është të ka sjellë diçka të re, Shqipëria e dim që është gjithë kongen edhe din, në fakt, gjysëm finalja e dytë, kur ka kënu Shqipëria, ka qenë një gjysëm finale më dopse e para, dhe ka qenë e pritëshme, pa ka shonë më shkuarja në finale, po ashtu e dim kapacitetin e Angjeles sa i përket vokalit e të tjera, por kënga nuk ka qenë do njërisi shumë e madhe për Shqipërinë. Pra e shumë se Shqipëria zakonisht qënë vokale më shumë investon të këngëtarit e cilat kanë vokal, se sa të kë paracitja ose të kënga. Këtë vetë, në përjashtim me vite të tjera, Shqipëria ka pas një drejtore menageriale për skenën, dhe u vrejt ajo, pra një risi që nuk ka pas ma eret Shqipëria në Eurovision. Por, me gjithat, viteve të fundit kemi parë që Shqipëria nuk kalon asë në finalen e madhe, që kësoj radhe po mduket ishte Angjela me fat, që bëri që tjetë pjesë e finales, pavarësisht që në fund u rëndit e 21-ta me radhe. Tri vitet e fundit, Shqipëria është kualifikuar në finale, do më tri pjesëmarrjet e fundit, edhe në tri pjesëmarrjet ka qenë me këngë Shqip. Të kënduari Shqip në Eurovision që mohët tja zakonishëm, si kur të kënduari në cilën do gjuhë tjetër komtare të shtetit që merë pjesë. Besoj që kjo është njëra ndër arsyet pëse kualifikohemi vazhdimisht, po them. Ndër arsyet tjera që dërgojmë për një me këngëtarë që kanë vlera dhe kanë ndaj za dhe janë shumë matë në skenë, po që probleme është të këngët, të mënyra se si përgjithët artisti, gjdo vit ka polemika, e dim hiqë ma larkë se vitin e kalu me Elvana Gjatën, tër publiku, shqiptar, evropian, ishte konga u bohet në Evropë, ende pa marë pjesë në festival, pas ka shkoja Rilena, ndodhen këto gjanat, kështu që për me pas sukses edhe matë madhë, se sa veç kualifikimi në finale, duhet me ndryshu procesi i përzgjedhjes, mu bo... Ka ma shumë procesi i përzgjedhjes, bëj këto apo politikat e Eurovisionit?
Sepse festival... nëse shojmë votimet që bëhen në fund, ne mund të hamëncojmë gjithherë se cili shtet do të votoj cilin. Jo gjithmonë. Jo gjithmonë, por janë disa shtete të ish-bashkimit sovjetik dhe disa të ish-jugoslavistë të cilat ende e kanë atë mentalitetin e vjetër që votojnë njëra tjetrën për politikë, po në shumicën e rasteve fituesi i Eurovisionit është meritor, siç është edhe këtë vit, besoj. Edhe Gjoni nuk pati ndonjë politik që Gjoni u radhët nga Kosova, pa që ishte që u dharit u radhët i trejte. As nuk është që është përfolur për Kosovën, thjeshtë ka qenë një këngëtar i cili ka përfaqësuar Zvicrën. Madje ishte vetë ai që deklaroi që në festivalin RTS-s nuk ishte edhe në hapësira për të marrë pjesë. Në vitin 2019 RTS-a ka refuzuar Gjonin, për shkak se ato përfaqësuan shtetet, nuk ka mundësi më shumë të bëj për shkak se ndoshta ja ka ndaluar edhe vetë televizioni zviceran që të flasë për Kosovën në mënyrë që të mos ngjallë reagime, se e dim shumë mirë që në momentin kur Kosova përmendet në Eurovision, me njëherë fillojnë ato polemikat nga Serbia e Rusia, e dim shumë mirë që vetëm Shqiponjen që e bëri në gjatë kohës, kur Shqipëria ja dha 12 pikë, pati reagime nga Serbia dhe nga mediat serbe. Dhe ndoshta kësaj i ka ikë pak. Po gjithsesi çdo media që ka shkuar e huaj, e ka potencuar që ajo është një djalë me origjinë nga Kosova, babajnë e ka nga Kosova dhe nëna nga Shqipëria. Është shumë afër fitores ishte Gjoni, më pas ishte Italia jo që zuri vendin e parë. Si e pat këtë fitore jo? Për mendimin tim, fitoria e Italisë është shumë e meritume. Cila do prej tri vendeve të para që kishë fitu, kishë qeni fitus i denj i këti viti, po pse personalisht mendoj që Italia ka meritu me fitu në krahasim me Francën dhe me Zvicrën, është që Italia është kongë që mundesh me ndëgju dhe pas festivalit. Mundesh me ndëgju me marrë në telefon, me ndëgju në tur, mundesh me ndëgju me një party, me një nej që e organizon me miq, kurse kënga e Francës dhe Zvicrës, përkundër që ishin kongë jashtë zakonisht kualitative, janë kongë që për një periudhë shkurt kohore harrohen edhe nuk është që dëgjohen matutje. Kështu që për këtë arsye edhe e keni po besoj që fitues Italinë e bëri publiku. Do më thonë prej vendit 4 co ishte, pastaj shkoj në 7-in, 8-in duke dalë vendet që merrin votat e publikut, edhe në fond i mori mbi 350 pikë edhe doli e para. Kështu që bukvalisht ato pikë nuk kanë pikë për qelit, njerëzit e kanë votu edhe po shihet edhe me shikushmërinë e videos që do më thonë performancës në natën finale që pa thënë rekordet shikushmërisë ende pa kalu 48 orë. Kështu që për mua, mas 31 vite, Italia me fitu, tu hinë të peshe që 7-8 vite e radhë Italia, është një fitu si den, në fund fundit është vishë një fitu, nuk mundur me qenë as 2, as 3, ka me pas gjithë mund pak në atësi, po që Eurovisioni është ma shumë se sa ato vota, është bashkim kultura, është bashkim njerëzisht ndryshëm, kështu që për ata e qmojmë na personalisht, po besoj që gjithë kohë dhëtë me qmu për këta, jo për votat, se në fund fundit është një pjesë e vogël e Eurovisionit. Rrjedhimisht edicioni radhës si Eurovisionit do tjetë në Itali, ku Kosova edhe vitin e arshëm nuk do të mund tjetë pjesë e kësoj gare, për çka është nisë edhe peticioni po ashtu edhe si vjetë. Qysh po shkën, sepse nuk është që kemi parë ndonjë lëvizje saj për këtë këti aspekti. Po, sot nga kemi njësë një peticioni, cili fatmirësisht është duke shkuar shumë mirë. Peticionin e kemi njësë me arsujen që Eurovisioni do të bëhet që të vetë në Itali, e a do tjetë Kosova ose jo presim që në ditët në vazhdim të vendoset. E dim që Italia është një shtetë që e ka njohur Kosovën dhe është një shtetë mikë e Kosovës, me pak mundin tonë edhe të institucionet tona, ne e dim që Radio Televizioni Kosovës është përgjegjës për ta përfaqësuar Kosovën në këtë garë, po ne presim edhe angazhimin e tyre, edhe angazhimin e çdo institucioni tjetër që ta çojmë Kosovën në vitin e arshëm në Eurovision. Pasi pritshmërit, pasi tentimet tona janë jashtëzakonisht të mëdha që prej që kur Kosova ka shpallur pavarësinë në vitin 2008, por jemi refuzuar vazhdimisht. Gjithsesi, ky peticion ka për qëllim për ta treguar zërin e qytetarëve se edhe ne e meritojmë të jemi pjesë e vlerave evropiane dhe ne duhet të përfaqësojmë kulturën tonë, muzikën në përgjithësi në këtë garë. Dhe për tash, që... për qenë rali, sa jemi gati për diçka të tillë në si shtetë? Për pjesë marje, besoj që jemi gati, se nuk është që duhet shumë investim. Ka shtete që zgjedhin kongën në mënyrat ndryshme. Nuk do me thonë që do mos dëshmërisht me organizu festival, edhe pse Kosova ka nevojtja zakonshme për një festival, se ka vite që nuk kemi festival që mbahet në Kosovë.
Pastaj është mundësia me përzgjedh artistin, i cili pregadit 3 kong, 4 kong, dhe njëra prej tyre, do të thonë, e zgjedhur nga publiku, shkon në Eurovision, ose është mundësia që televizioni publik kërkon nga artisti që me bëni kong edhe me atë kong prezentohet edhe vazhdon tutje. Kështu që në aspekt të pjesëmarrjes besoj që jemi shumë gati. Edhe e shohim këtë vit kemi pas mbështetje bajegit madhe edhe prej fytyrave publike, politike dhe jo politike që kanë shkruar statuse që e kanë inkuraju edhe që kanë shprehur vullnetin që Kosova me marr pjesë, po pa dosh me nënvlerësu fuqinë e njerëzve, në këtë rast neve si zë i popullit, me thonë, po duhet më shumë me bo, domethënë fillimisht televizioni publik, ndoshta Ministria e Kulturës, me bo pak më shumë presion kërkesë, me shfaq interes më shumë në organet kompetente në EBU, se çashto vazhdojmë tutje. Aq më shumë kur po fitojnë këto shtete që i kemi mirë raportet me to, duhet me shfrytzu po besoj pak më shumë se mundem me pas ne për krah edhe prej tyne. Derisa organet kompetente nuk lëvizin, cilat do të jenë hapat që do të vazhdoni tutje sa i përket këtij peticioni? Në fakt nuk është se po lëvizin, RTK-ja vazhdimisht ka tentuar të marrë pjesë. Në vitin 2019 ishte iniciativa më serioze, ta them, për të marrë pjesë në Eurovision, ku bashkë me disa televizione të rajonit, fshinjve, nisi një iniciativë për të ndryshuar një prej kritereve që e pengojnë Kosovën për të antarësuar. Por me njëherë filloj fushata, ose kunder fushata e Rusisë dhe Serbisë dhe pamundësuan që ky kriter që e pengon Kosovën të hiqet nga pranimi i EBU-s dhe më pas edhe në Eurovision. Sigurisht që ndoshta është edhe politika ajo që po e pengon për shkak se Kosova e dim që kanë shkuar një marrëveshje në vitin e kaluar për të stopuar lobimin për antarësim në organizatat ndërkombëtare. Pjesë e këtyre organizatave sigurisht që është edhe EBU-ja që organizon Eurovisionin. Dhe ndoshta duhet presim derisa... Pikrisht për këtë po them, duke marrë parasysh të gjitha këto detaje të cilat ju i përmendët, sa do të jetë e vështirë që ta shtyni përpara këtë proces? Ne sigurisht që do ta bëjmë tonë, ne do të tregojmë thjesht që qytetarët kosovarët në përgjithësi e dinë që janë vlerat evropiane, e dinë se Eurovision nuk është diçka e re për Kosovën, transmetohet që prej vitit 1961, dhe kosovarët paka shumë janë të familiarizuar me këtë festival, pastaj çfarë bën politika nuk është pjesë e jonja që ta caktojmë, ose nuk është që mund të ndikojmë, ndoshta. Thjesht një po dojmë të tregojmë që edhe Kosova i din dhe i njeh këto vlera dhe dëshiron të jetë pjesë e tyre. I tham që peticioni sot po ka njës, po qysh do të procedohet tutje, edhe qysh mund të përkrahim ne si qytetar këtë peticion? Nëse mujmë e folë dhe për këta, sigurisht që ne kemi vendosë kontaktet e organizatës për ndaj të cilës është drejtuar peticioni, në momentin që peticioni arrin një shifër të caktuar, atyre ju shkon informata që këtë peticion për të pranuar Kosovën në Eurovision e kanë nënshkruar 30.000 persona. Pastaj është çështje tyre nëse ata e marrin parasysh ose jo. Por kjo mund të përdoret sigurisht edhe nga vetë Radiotelevizioni i Kosovës kur dëshiron që të marrë pjesë, që ta përdorë si një ndër... Në fakt ta përdorë si një arsye më shumë se Kosovë shikoni 30.000 persona kanë nënshkruar peticionin dhe ta përdorin si arsye më tepër për të pranuar në këtë festival. Është caktuar një numër për cilin jeni duke e shtyrë për para këtë peticion, sa duhet të jetë gjithsej numri atyre që do të nënshkruen këtë garë? Numri, realisht nuk është i caktuar, po shpresoj që kam e qenë numër sa ma i naltë. Fatmirësisht sot e kemi marrë mbështetjen e zakonshme të medjave të shkruara, me njëherë pas lansimit të peticionit, kështu që kjo po na bën mundi shumë mirë, se në këtë mënyrë mundemi me arritë sa më shumë njerëz që e nënshkruajnë. Kështu që i ftoj gjithë që me ndjek faqen Eurovision Kosovo në Facebook dhe në Instagram, aty e gjejnë peticionin, me nënshkru, nuk merr as kohë, as nuk kërkot kush e di çfarë informate, me bo share me miqt e tyre që me arritë sa më shumë. Pas asaj do të procedojmë tutje, natyrisht që qëllimi është që lajmi me shkuën e EBU edhe me pas efekt. Rrugës do të mundohemi maksimalisht që të kemi përgrane edhe institucioneve përkatëse të vendit tonë që me arritë që aty ku pëdojmë. Sa është rëndësishme që dhe artistët të bëhen pjesë e këti peticioni? Sigurisht që besoj që është rëndësishme shumë, sepse ne po shohim çdo vit që jo vetëm në Eurovision, por edhe në çdo kompeticion tjetër, sa shumë këngëtarë kosovarë po kanë suksese dhe po shënojnë suksese në gjithë botën dhe besoj që do të ishte shumë e rëndësishme jo vetëm për artistët, po edhe për
për subjektivitetin e ndërkombëtar të Kosovës. Pra do të aforcante këtë pavarësin tonë për shkak se ne dim që jemi një shtetiri dhe bota ende nuk na një aq mirë. Dhe Eurovisioni do të ishte një mundësi e mirë që të pakten kultura jonë të njihej më mirë nga bota. E dim që Eurovisionin e shikojnë 200 milion njerëz dhe kjo do të ishte një nga mundësit më të mëdhaja ku përvatësohet Kosova. Aq më tepër që dëgjojmë shpesh tek sa thuhet se artistët janë në Kosovë, skena në Shqipëri. Pikërisht, për këtë po them. Por nëse Kosova është, po flasim në mënyrë hipotetike, nëse Kosova do të jetë fituese kësaj gare, sa kemi ne infrastrukturën e përshtatshme për me organizu diçka të tillë në vendin tonë, sepse edhe këto janë faktorë shumë transition. Siç dihet, ishte pikërisht Rona e cila ishte në vendin e 5 në Eurosong dhe jo larg fitores, nëse mund themi, ka hyrë në të 5-she. Edhe Azerbajxhani, kur ka fitu në vitin 2011, përkundër që është një shtet relativisht i pasur, nuk ka pas arenë ose sal ku me mbajt Eurovisionin, kështu që për brenda 7 muive e ka ndërtu një sal 3 me një kapacitet rreth 20.000 persona. Na nuk e di sa kemi kapacitet me ndëtu një sal tirë për 7 muj, po besoj që nuk është e pa mundur. Ne ka për një sal koncertale jemi duke luftu për vjetë të tona. Duke luftu, kështu që për 7 muj besoj dyshej shumë që do t'ishte e mundur për me uralizu. Pikresht që institucionet do të mendojnë që shtani të rritë, të jashtojnë rëndësim pa kulturës dhe të ndërtojnë infrastrukturë të nevojshme, që do t'ishte për shemë një stadion ose për futbol ose një sal e kaqe madhe për festivale. Po sigurisht që nuk duhet ta mendojmë këtë se ne nuk kemi infrastrukturë, e rëndësishme është për neve që të marrim pjesë, pastaj nëse fitojmë e mendojmë edhe infrastrukturën. Aq më tepër që kemi talent të shumë të cilët veç e meritojmë që jemi pjesë e kësaj gare, pavarësisht politikave që zhvillohen. Unë ende mendoj që ka politika që zhvillohen në fuqi të këtij festivali. Nuk diskutohet. Qipro 12 pikë, Greqisë, Greqia, Qipros, Azerbajxhani, Rusisë, Rusia, Azerbajxhani. Unë me thonë të drejtën, në 90% të rasteve e kom ditë kush kanë ka me votu. Ende pa e thonë amrin, unë e thojsha. Ka befasu Malta që e ka votu Shqipërinë, të tjerat jo. Janë 8 shtete që ende votojnë, do më thonë, në këtë që e dim para prakisht kujt kanë me ajep. Për ndryshet tjerat, po besoj që juria është mjaft profesionale që nuk lejon që me ndiku politika për pos disa vendet caktume. Po prap se prap, tu thirë në ta që është një fitus, e kemi pikri shembulin e Rona Nishliut, që me një kongë që as nas që shqiptar, as të Kosovës, as Shqipëris, nuk e kemi përkra kur është përzgjedh, bire kemi fol loj komentesh për atë kongë, po ku shkoj dule pesta. Në më thonë, përkondër që është politik, kur je një stand-out, kur që ndran, kur dalën për i tjetëve. Si shpo thëtë edhe astriti prej që s'kon këte mira fitojnë, kjo është definitive. Edhe nëse s'fitojnë Eleni Fureira, dule dyta, sot është njëra prej artisteve më ndëgjume në Evropë, që atë famë nuk e ka pasë maherët, e ka pasë në Greqinë, Qipro, ta shë ka dhe në krejtë Evropën, kështu që... Të shpresojmë që një gjë e tillë të ndodhë sa më shpejt, në mos si vjet vitin e ardhshëm Kosova të jetë pjesë e këtij festivali. Ju falenderoj shumë që keni qenë pjesë e emisionit sot. Faleminderit për juve, Adelin. Faleminderit edhe për juve, nëse më dëgjoni. Do të dëgjojmë edhe ditë të tjera për të parë se si do të jetë ky peticion. Me lajme të mira, po shpresojmë. Me lajme të mira sigurisht. E tash do të ndjekim një material përmes të cilit do të çojmë pjesëmarrësit shqiptar në këtë festival.